Sandra e filluar para një viti, nga një grup profesionistësh të cilës i u bashkuan edhe shumë gazetar të rinj. Tashmë është në prag të ditëlindjes së parë. Me sfida e vështërsi, por mbi të gjitha me suksese, u karakterizua viti pari punës. E pikërisht në prag të një vjetori të themelimit të Kanal 10, këtë përvjetor e bën edhe më madhështor vizita e shkëlqësisë së tij, Prinz Lejka Zogu II, i cili vizitoi ambientet e televizionit. Prinz Lejka u shprej lumtur për mikpritjen, derisa theksoi rëndësinë e pavarësisë së mediumit dhe lirinë e shprehjes që ka televizioni. Imagjinoj që përpara një viti këtu ka qenë në komë një ëndrë, edhe në përmjet punës uaj, të kontributit drejt për drejt duke punuar bashkë me publikun, duke siguruar që keni një media që është modern, që është hapo, që është pavaro. Unë jam vetet shumë menjohës për liria fjales që është rritur në Kanal 10, për edhe fakti që Kanal 10 sot është një simbol për të gjithë medjet të tjerë të Kosovës, për edhe në Shqipëri. Tutje a i vlerësoj lartë edhe pasionin dhe profesionalizmin e stafit. Unë admiroj punën që është bërë nga stafi në Kanal 10, për edhe një kohësisht energjia që keni këtu është shumë veçantë. Jeni të rinjtë, keni pasion, keni dashuri për zanatin tuaj, edhe këto transmetohet së drejtë për drejtë dhe jam i sigurt që të gjithë teleshikuesit janë në mbështetjen tuaj në këtë mision që keni marrë përsipër. Edhe zëvendës drejtori Kanal 10 Vidan Rama tha se ndjen të privilegjuar për vizitën e princit në ambientet e televizionit. Derisa vitin e parë të themelimit, Rama e ka cilësuar si sfidues, por edhe të suksesshëm. Dhe veçantë është që këtë televizion është i gazetarë. Pra, jo me kotë dhe jo pahiri quhet televizion i gazetarëve, këtë ka qenë synimi jonë që mbatë, funksionon, qarkollon, punon, investon krejtësisht nga puna e gazetarëve që sot dhe bëjnë dhe gjithë stafi që është prezent i këtë televizion. Mjafton me kaqë, mjafton që këtë televizion është dhe do të mbetet i gazetarëve. Kanal 10 në vazhdim pritet të pasuroj skemën programore edhe më. Ndërkohë që panshmëria dhe transparenca mbeten vlera primare të mediumit.